Besimtarët katolik kanë hyrë në javën e madhe të Pashkëve. Këtë të diel në Lezhë u kremtua dita e larit, ose dita e palmave që njofton ardhjen e të dielës së Pashkëve, atë të ringjalljes së Krishtit. Qindra besimtar morën pjesë në katedralen e Shën Nikollit, në meshën e shenjtë të drejtuar nga i peshk video qezës së Lezhës, Monsignor Ottavio Vitale. Gjatë riteve liturgjike dhe meshës në ditën e larit, që kremtohet kudo në botë, kisha fton besimtarët të imitojnë Jezusin. Tre çastet kulmore të kremtimit të kësaj dite janë procesioni i palmave dhe i degëve të ullirit, bekimi i tyre para kremtit të meshës e më pas gjatë liturgjisë së fjalës, kujtimi i mundimeve të Zotit. Simbolika e të dielës së larit për besimtarët katolik përkujton ditën që Jezu Krishti hyri në Jeruzalem dhe shënon fillimin e Pashkës, që kulmon të shtunën në mesnatë me ringjalljen e më pas me festimet të dielën e 9 prillit.